Investimet në këtë stadium e përfundimi i punimeve në urën që gjendet disa metra më tutje, ishin ndër kërkesat kryesore të banorëve të fshatit Barilev. Ata, për rubrikën Çka s'të pëlqen në Prishtinë, kanë adresuar edhe kërkesat e tjera, por kanë pasur edhe fjalë të mira për disa projekte që tashmë kanë përfunduar. Se çfarë kanë thënë, mund ta ndiqni në vazhdim. Drejqimi s'është në regull heq. Drejqimi i katunit, s'kemi që një vit drejqim, një parko që molin ku kemi, ka pisha, rruga është asfaltume, po kërët s'po gëzojna me kërët me shku me ec, po do të molit me përloq me hip, deri në kodër atje, ishë mujtë komuna më nështru me zalë ose diçka, gurë ose diçka tjetër. Kjo pjesë është me ndryqim, kjo pjesë nuk është me ndryqim, kjo poshtë një. E këshëm pas shef, për shkak sigurisë të fshatit, me pas ndryqim është edhe ma mirë. Po vëzit, shpejt po vëzitin, ka mi të shkollës tu, urtojnë pi shkollë, po, qaja është shumë e madhe. Aty duhet më pas një këshimbi këtyre, një më pas. Unë në ditë policini kumënalë të duhet asha, më arë në herë, shumë rrallë po vëzitin. Duhet më arë me këtyre. Një qerdhe të mirë, një stadion të mirë, se ujtë për mlënë, ka të ri shumë, ka shumë të ri, ka si lujnë futbol edhe lujnë futbolin profesional, po fush nuk kanë ujë, po shdo shi si bjenë, këtu ka me mush ujë. Sa ma shpejt me përfundu, ma mirë është për qytetarëca dhe koha tash është prish. Jo veç e kini pa urën e improvizume që është. Ajo me bo me ra shi, me pas vërshime, ajo prishet aja atu dhe neve veç do të me lëtu për besik nenej, se për ndryshe nuk kemi qyshe. Dhe prishet krejt puna e lidhjes të autobusit. Do të linija tani mundru krejt kohja. Edhe për hirë që ajo stadiumi që përmend jo, tash është u punu një projekt i të parkut dikun përmi 2 hektar, punave që ka fillu, e tash që i për stadion që është atë është vendoset edhe delë të parku atje. Ka pas investime shumë shkolla është bërë e re, bashkësia, lokale e re, që është ambulanta e re, kanalizimi thuaj se ka përfundu në gjithë fshatin, vetëm një lagje me ujë sjellës, prej 5-16 lagjeve që i kemë, një lagje nuk ka ujë sjellës, edhe ajo s'ka veç për hirë të nalësisë që është. Kështu që e kanë vendosë që edhe ajo lagje me gjithë një alternativë, ku është punu infrastruktura dikun 80% është kryë.